Shirat e rrëmbyeshëm gjatë orëve të para të mëngjesit të kësaj të shtune kanë shkaktuar dëme të mëdha në fshatin Bardhaj të njësisë administrative Rrethina. Uji ka hyrë në shtëpi të zonës, ndërkohë që ka shembur mura rrethuese, duke shkaktuar dëme të shumta. Banorët tregojnë vështirësitë me të cilat u përballën, ndërkohë që institucionet i kanë lënë mëshirë të fatit. Makina, shtëpi, ton çast, të ton ku është kudam, ton çakon pos 2:30 sahati. Kemi marr policinë në telefon, e më kanë thënë policia s'kemi punëtor me qutha, sa për mytë të në Shkoda, sa s'kemi punëtor zëtëri, sa më rëpashi. Si a bëtë? Shteti, që me bënë? Me nejtë, që kishim me bënë? Veç djerë fmin, qutë e vlaj, tanë që ka shpia më rëndën, të tonë. Të tonë, gjithë shka. Një metër e gjysë, s'ka kanale, s'ka 30 vjetë ka shteti, si s'ka punëtor në kanal, s'ka pa u për mytë atëre. Kjo është arsyeja pse është punë? Po normal, arsyeja se s'ka kanalizime, kurkun. U kena bëj 100 herë thirrje dhe s'vjen kush me vënë dorën këtë punë, nuk si interesant kur kuj ma faqë se mas me nga një. Kuj për shi një vetë që ka një këtë në banesë, për shi një vetë që ka bëmë dëmë, ka bëmë miliona lekë dëmë, vetëm për votime vinë pushtetarë këtu. Në asë një mënyrë nuk i bjenë kush mrapa, asë me a ka banorë, a ka fmi për shkollë, a ka fmi, a ka plecë, a ka plaka, vetëm edhe vetëm me marë votat. Asë i sanë tjetërë. Këta, asë bjenë mrapa me pastru kanale, as nuk bjerë mrapa me punu rrugë, as drita, vetëm qa investojnë vetë banorët. Ju lutëm në që se kanë mundësi, ti bjerë mrapa kësaj punje, kësaj qeshtjet. Për mbytja ka ndollu që nuk jenë pastru kanalet. Në asë një mënyrë, kanalet asë një se pastru. Bjerë mrapa sot dush, thuj sot kuj dush, nuk i bjerë mrapa e që thot, po shinë, a shijem, shijem, asë një zvinë. Një fadrum, ma kare një fadrum, me prunë, me prun jo i hap rrugën ujt, i hap rrugën gjithçkojt. Ashtë po ishtu, i kjo katastrofë s'ka me ullë asiherë. Makina janë përmyte, avullia, janë fëmija, janë me rru fëmija. Në këna kanë tonë rëpë të mytë mrenë, nuk në kohë është të askur kosh përveç ku një të tonë. S'ka marrit me largu gjo, kam marrë grunë në vojzën, i kam qitë në bukë. Kam hinte dhe, marrë me i fjallë, komplet familjen në dolë në bukë. I kam bënë zonë vlejtë, këna qitë një atë përgurin, damet i po atë vetë mrenë, për i 25 vjetë shko si punoj i to, me punë krajt, si të tonë. Që me bënë thire shtetis, s'kam që i bënë se i 10 herë jena në ku në komunë Rrethina, barabar, e njajta gjo, si me pëdyrën, si me pësyrën. Është, në bënë thire, një muvë zote, mirë, si një muvë zote, është po një sa një ashtë do, që me thonë, di sa thëmë. Tu mënu për i këtë shpi, si djali, si gruja në punë, si vetë, tu mënu, shkoj, zdo gjo, shkoj dëmë. Me shpi, me pen. Kjo nuk është hera parë që banorët e fshatit Bardhaj përballen me një situatë të tillë. Mungesa pastrimit të kanaleve prej vitesh ka ndikuar në përkeqësimin e gjendjes sa herë bieshi, ndërkohë që mungesa e kanalizimeve bëhet një problematik për të cilën banorët kërkojnë zgjidhje.